Universiteti nuk do të jetë i vetmi ambient ku nevojitet pasaporta e vaksinimit për të hyrë. Lokalet aq shumë të frekuentuara nga shqiptarët do të jenë të radhës të cilat do të detyrohen të pranojnë vetëm klientë të vaksinuar. Nevoja sipas ministres Ogerta Manastirliu vjen në një kohë kur Europa dhe rajoni përdor të njëjtat praktika. Si hyet në një lokal, në një bar, në një restorant në Europë? A hyet me Green Pass? Do ta vëmë Green Passin? Si shkohet në strukturat e tjera të shërbimit? Do ta vëmë Green Passin, e vendosëm në universitete. Deputetet e opozitës kanë vënë në dyshim llojet e vaksinave që përdoren për shqiptarët, duke thirrur ministren e shëndetësisë në interpelancë. Për nivelin e vaksinimit, ne jemi në fund të Europës dhe shumë në mesatarën e botës, e cila është 47%, me një diferencë e cila çdo ditë më tepër po rritet në disfavorin tonë. Ku ne po përdorim masivisht vaksina kineze të pacifikuara që nuk qarkullojnë në vendet e BE-s së bashku, që nuk lejohet përdoren ato vende ndaj qytetarëve të fundit. Edhe Kosova, që është shumë më mirë se neve në të gjitha indekset, në sasinë e vaksinimit, në indekset epidemiologjike, përdor vetëm vaksinat të certifikuara nga EMA dhe nuk pranon vaksinat të tjera. Ndërsa ne jemi në një mullit e plot dhe në të proces, duke bërë një salat ruse me vaksinat, Pfizer, AstraZeneca, me ato të pacertifikuar dhe të pasigurtat si kineze dhe ruse. Të gjitha vaksinat që janë përdorur dhe përdoren në Shqipëri, janë të miratuara nga organizata botërore shëndetësisë dhe nga agjensitë rëndësishme të barnave, të gjitha. Në debatin e kësaj të njëjtë u rihodhën akuzat për fshehjen e numrit të vdekjeve nga pandemia. 16.000 humbje jetë deri në korrik të viti. 50.000 të vdekur. Duke në vend kështu, të parët nga fundi në Europë, të parët nga fundi në Europë, dhe në majat e katastrofës botërore kjo, që janë shumë larg shifra zyrtare që ju keni publikuar, sepse janë fshehur vdekjet. Sofizmat mbajni për vete, edhe gënjeshtra gjithashtu, dhe hiqni dorë një herë përfundimisht nga dezinformimi për shkak se ju jeni edhe mjek mbi të gjitha. Sigurimi i dozave të vaksinave i ka kushtuar buxhetit të shtetit deri më tani 36 milion dollar, teksa nga opozita kërkohet një fond më i madh dhe menaxhim më transparent i pandemisë.